sillim situatën aktuale që ndodh me rreshjet, por gjithashtu dhe me motin e keq dhe me pasojat që ai vijon të shkaktoj në zona të ndryshme të vendit. Do të flasim në këtë moment për fushkrujen, dhe atje ka një situatë në fakt me fryrjen e lumitishëm dhe daljen e tij nga shtrati, ka banesat izoluara por jo vetëm, edhe toka bujësore kryesisht në fshatrat Murqin dhe Mallkuq, por se çfarë situate kemi dhe se si po menaxhohet ajo, kemi në lidhje të drejtë për drejtë kolegun Julian Shota. Julit, përshëndesje. E kemi kolegun Julian Shota, po Juli? Çfarë situate kemi në Fushkruj dhe si po menaxhohet ajo? Po, faktikisht, Megi, situata vijon të jetë e njëjtë, pra që nga, orët e para të mëngjesit, pra ku lumi ishim ka dalë nga shtrati, me 100 hektar tokë vijon të jenë nën ujë, Megi, si dhe janë të izoluara totalisht 25 familje të fshatit Murqin, pasi duhet ta theksojmë që rruga që lidh pra lagjet e këtyre banorëve me pjesën tjetër të vendit është e buluar nga uji. Niveli i ujit në përara, por edhe mbi rrugën e fshatit Murqin pra vijon të jetë rreth 50 cm i lartë, gjë kjo që e bën të pamundur kalimin e mjeteve të ulta, por është e kalueshme vetëm me zetore me mjete të larta. Ndërkohë në vend Megi janë disa forca të komisariatit krujës, si dhe disa forcat të ndërhyrjes shpejt të ardhura nga Tirana, gjithashtu edhe një grup i Reneas pra me mjetet dhe pajimet e tyre, ndodhin të stacionuar në një fshat tjetër të rrethit të Krujës, janë në gatishmëri, në pritjet, nëse situata do agrovoj, pra nëse do jetë e nevojshme ndërhyrja këtyre trupave për të evakuar banorët cilët ndodhin të rrethuar nga uji. Ndërkohë, shitat janë masat që janë duke u marrë, paktën në zonat të cilat janë nën pushtetin e ujit, apo në ato banesa ku ka prezencë të madhe të ujit. Çfarë ndodh me banorët, Juli? Po, faktikisht, Megi, banorët vijojnë të qëndrojnë në për banesat të tyre, pasi si që thash, janë 25 familje cilat janë të izoluara nga ujë. Ndërkohë, në terren, përveç forcave të policisë, Megi, nuk ka njëri tjetër pra nga ana e pushtetit, cilët normalisht do të ishin këtu, por ne ndodhemi në terren pra bashkë me policinë dhe këtu nuk ka absolutisht asnjë person pra nga ana e pushtetit. Qoftë për një mbështetje morale ndaj këtyre banorëve. E qartë, jemi duke ndjekur dhe pamjet në këto momente të cilat i ke filmuar në zonën e Murqinës dhe të Mallkuqit. Ka reagim ndërko sa i takon edhe për trupat të cilat mund të vinë aty për t'i përballë situatës? Po, faktikisht, Megi, si që thash, pra është një grup i forcave të komisariatit Krujës dhe një grup i FNSH-s cilët janë të stacionuar në fshatin Murqin. Gjithashtu është edhe një grup i Reneas i pajisur me mjetet të postaqme prapë për evakuimin e banorëve nëse do ketë agravim situatës. Por si që tharë, situata vijon të jetë e njëjtë, pra nuk ka agravim të saj fatmirësisht. Rreshtet e shiut kanë rifiluar me intensitet, por situata vijon të jetë e njëjtë, nuk ka ngritje të nivelit të ujit. Është zonë e cila përmbytet shpeshherë, Juli, apo jo? Ka një problematik vazhdueshme, duket? Po, faktikisht, Megi, kjo është një zonë e cila është përmbytur dhe 5 apo 6 herë brënda një viti, pra është një zonë e cila përmbytet gjdo vit, dhe edhe pse kjo zonë, pra, është më problematikja në rrethin e Krujës, këtu nuk ka patur absolutisht asnjë lloj ndërhyrje për pastrimin e kanaleve kulluese, si që mund shihet edhe pas krave të mi, pra kanalet janë të buluara nga shkurre, ferra dhe bimësi të ndryshme, gjë që të regon mësë mirë, pra, mos pastrimin e tyre prej dekadash, mund të themi në plot gojën. Mirë, në zonë ka nisur ndërkohë edhe rreshjet e shiut, në këtë raportim të drejtë për drejtë ishi me kolegun Julian Shota, të falenderojmë Juli, ndërkohë ndjekim atë se çfarë kanë nënvizuar personat të cilët janë intervistuar nga kolegu Julian Shota.